Serbia ulton edhe zbut qëndrimin ndaj Kosovës, në dalim nga politika e deritanishme ndjekur nga liderët e Beogradit, ku theksoi se nuk do të njihet kur pavarësia e Kosovës. Presidenti Boris Tadić flet për hapa të rinj që do të çonin në gjetjen e një zgjidhjeje për Kosovën. Hapat e pazakont janë të nevojshëm në politikën ndaj Kosovës. Kjo do të përbënte një shans për një zgjidhje të re, u shpreh kreu i shtetit në një intervistë për revistën Serbe Status. Tadić pranoi se mënyra se si Beogradi zyrtare ka trajtuar çështjen e Kosovës në të kaluarën ishte në kundërshtim me interesat e serbëve dhe të popullit serb. Deri kohët e fundit nuk kemi guxuar të flasim për disa mënyra të qëndrimit ndaj Kosovës, sepse ka ekzistuar vetëm një qëndrim i pandryshueshëm, tha Tadić. Presidenti propozon që gjërat të merren me qetësi. Rruga ime është një punë e qetë dhe e vazhdueshme, në vend të patriotizmit të madh për të provuar që gjërat të ecin dhe për të ndryshuar qëndrimin tonë ndaj Kosovës hap pas hapi. Kjo vlen edhe për çdo gjë tjetër, kjo vlen edhe për kulturën e dialogut politik, deklaroi Tadić. Jam i bindur se reformimi i qëndrimit drejt Kosovës, një qëndrim i pazakont, i ri, fleksibël, pragmatik, racional dhe krijues, do të na çojë drejt shansit për të prodhuar diçka cilësore në Serbi dhe për t'ua transmetuar edhe të tjerëve. Që prej shpalljes së pavarësisë së Kosovës në 17 shkurt të vitit 2008, Serbia nuk e ka njohur shtetin e ri, duke quajtur këtë një veprim të njëanshëm dhe të palishëm. Një ditë më parë ministri i brendshëm serb Ivica Dačić propozoi një tjetër opsion, ndarjen e Kosovës mes Shqipërisë dhe Serbisë.